86.6 milion dollar për investimin e rrugës së lumit të Vlorës. Aktualisht ka përfunduar vetëm loti i parë nga fshati Babicë deri në fshatin Gjorm me ngjatësi për rreth 23.2 kilometra, ndërsa më pas do të vijojë puna edhe për lotin e dytë dhe të tretë. Bëhet fjalë për një nyje shumë të rëndësishme të infrastrukturës që do të lidh Vlorën me fshatrat e lumit të Vlorës dhe shkon deri në Himar. Segmenti i dytë 27.1 kilometra shtrihet nga ura e Gjormit, Brataj, ura e Laskos, ndërsa segmenti i tretë prej 23.7 kilometra vazhdon nga ura e Laskos deri në Qeparo. Këto dy segmente aktualisht janë në procedurat e fundit të tenderimit nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Gjatësia e projektit përfundimtar të rrugës së lumit të Vlorës është 90 kilometra. Nga investimi pritet të përfitojnë mbi 129.000 banor të fshatrave të Vlorës, Selenicës dhe Himarës. Rruga e lumit të Vlorës ka nisur punimet në vitin 2017, ndërsa projekti total do të përfundojë në vitin 2022.